Zoti Gledis Nano, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, zoti Kastrio Skënder, drejtor kabineti, zoti Tonin Voca, drejtori i Departamentit të Policisë Kriminale. Para se të fillojmë, do të jap fjalën juve zoti drejtor, në mënyrë të përmbledhur në lidhje me kërkesën e bërë nga partia deputet Partisë Demokratike. Pastaj do kalojmë në një seancë pyetjesh. Pyetjet do jenë si nga opozita dhe nga majoranca. Kur të mbarojnë të gjitha pyetjet e bërë nga të nderuarët kolegë deputet, do fillojmë nga diskutimi. Të nderuar kolegë deputet, do kërkoj nga ana juaj që pyetjet që do bëhen janë pyetje, nuk do ketë komente, nuk do ketë diskutim. Që ti përmbajmë. Nëse do kush majtas apo djathas, do të bëj pyetje dhe diskutim dhe të largohet me agendën e vetë personale, nuk kam për ta lejuar. Pra të keni durimin, të bëni pyetjet, pyetje është pyetje, nuk kam për të lejuar koment. Pastaj, në diskutim keni kohën pa limit për të folur gjithë se cili, pa u e ju drejtën e fjalës, brënda kodit etikës, brënda asaj. Të nderuar kryetar, po tani, po për procedurë, ja kam dhënë fjalën aty kur të mbaroj, pastaj për procedurë. Fjala për procedurë e ke për procedurë, për çfarë është thirrur. Po në rregull, nëse do të vazhdojmë tani është e rëndësishme që edhe për ju, edhe për ju si po, kryetar komisioni. S'ta kam dhënë fjalën kur ta jap një po, sekond. Për procedurë jep në mënyrë të njëjtë. Po prapë s'ta kam dhënë se po vazhdoj. Po. Nuk e merr dot fjalën as për procedurë, as për koment. Në nderin tuaj. Po pra po dhe unë në nderin tuaj komisionit që për ngjarjet po, që ka ndodhur, që një antar i këtij komisioni pa filluar ndërja. Po të them është për procedurë dhe jepet më njëherë. Po. Të kërkoni një herë dhe të distancoheni për hyrjen që është bërë gjithë shoqërisë shqiptare, po sidomos viktimave të komunizmit dhe të diktaturës. Për një antar të këtij komisioni i cili ka turpruar jo komisionin, jo parlamentin, po gjithë Shqipërinë. Dhe nuk mundet që në mbledhjen e parë të bëhet sikur s'ka ndodhur gjë dhe hajde kalojmë tani. Nuk bëhet dot kjo. Të kërkojmë po lekë. Nuk ka rënë ditë se është mbledhja e parë. Kërkohet ndjesë dhe besoj që ju duhet të distancoheni nga kjo një herë. Pastaj fillojmë mbledhjen në mënyrë normale, se nuk mund të bëjmë sikur nuk ka ndodhur gjë. Çu do ta bëjmë ne? Ta kërkojmë një herë, të diskutojmë dhe ku jemi, se për kur jemi gjithkohë. Pastaj vazhdojmë rendin e tjetër. Tani besoj kaq sa folët dukat bëj fare edhe pse jeni pa mikrofon, nuk at bëj fare me procedurën. Kështu që prandaj sta fjalë s'ka të bëj me procedurën. Jeni korrekt për zotrin që kanë ardhur aty. As 10 metra këtu ka një stend aty që mund të flisni për çfarë të doni. Tani që të jemi korrekt. Se ka qenë komision në grupin zyrtar të komunikimit të këtij komisioni. Po pra, keni ju në distancë apo ndjesë? Po pra, që të jemi korrekt në lidhje me edhe atë çfarë pretendon ju. Zotria në fjalë është antar zëvendësues në këtë komision, pavarësisht është në mënyrën e komunikimit. Kur jam ndjeni për atë lloj komunikimi, kam dashur të kontaktoj, nuk munda, kam bërë të mundur për aq sa më lejonte mënyrë e komunikimit për të fshirë komentet që ishin bërë. Në moment që se arrita do të për nuk t'i fshija gjitha, e kam zirë nga grupi, pra të drejtë e administrimit e kam unë, e kam zirë nga grupi, pastaj ka një njoftim nga kryetari i grupit parlamentar që do t'i nështrohet kodit të etikës, ju keni bërë një kërkesë për kodin etikës, do t'i nështrohet, do thirret, do dëgjohet brenda rregullave, t'i japi edhe gjykimin e vet dhe pastaj mund të diskutojmë gjithë ditën. Kështu që kjo s'ka të bëjë me procedurën, kjo me rendin e ditës, të jemi korrekt me rendin e ditës, nuk ka drejtëri. Fjalës mund të dilni këtu më mbrapa, mund të flisni gjithë ditën. Është e drejta juaj përqendrimet si po pa dëgjuar dhe atë zotrin në komisionin e etikës, nga sekretariati i etikës, unë nuk mund të gjykoj më shumë. Pra ai sa kam bërë është tregje vëmendje aty, është vërejtje që mund t'i jap unë, edhe pse s'është antar i këtij komisioni zëvendësues. Pra aq sa informacion kisha duke lexuar këtë. Më shumë pastaj, nëse doni ta prishni këtë seancë, është e drejta juaj. Vazdojmë.
vazhdojmë që të jetë kjo seancë, të vazhdojmë me drejtorin, të lutem të vazhdojmë me këtë seancë, nëse nuk doni të vazhdoni sot, i bie që drejtori i përgjithshëm mund të vijë mbas 15 ditësh, pasi zoti Qefalia dhe unë duhemi jashtë shtetit. Miftesi na ka ardhur, kështu që nëse doni ta bërim sot, kemi gjithë ditën sot. Nëse doni që ta për procedurë, për të marrë me problemin e pardjeshëm, do të detyroni që seanca të shtyhet mbas 15 ditësh. Fjala integritet, të lutem. Që ndaçmë unë nuk sigurisë. Jo. Unë po ja fjalën atij që keni kërkuar, drejtorit të përgjithshëm të policisë, po ju them që në fillim drejtori të flasim në mënyrë të përmbledhur si e mendon ai me pyetjen që i keni bërë. Pastaj ju takon, pyetja e parë është për ju Zoti Xhaferaj, një nga ju, një nga pala tjetër, po pyetja duhet pyetje dhe pastaj do jemi diskutim të lirë. Këtë kërkoj të nderuar koleg, që bashkë të vazhdojmë duke u lutur, duke mirëkuptuar dhe duke falendëruar një tjetër. Fjala është për ju Zoti Drejtor.